ju falenderoj shumë për mundësinë që na jepni ne si institucion, si qytet, të jemi pjesë aktive e bashkëpunimit me IPA seksioni Shqipëri, por IPA seksioni Skodrinon Shkodër. E kam mbështetur, do ta mbështes. Mendoj që kjo marrëveshje do të institucionalizoj këtë marrëdhënie, që është bazuar deri tani në vullnetin e mirë, por përmes nënshkrimit ky vullnet institucionalizohet dhe bëhet i mundur që në saj të kësaj ne të mund të ndërtojmë së bashku projekte që janë nën frymën e misionit që ka IPA, por që bashkohet me misionin që ka qyteti dhe që ka bashkia. Prandaj unë ju falenderoj për këtë. Unë mendoj që kjo është një rësi në Shqipëri, e pse jo, mund të jetë edhe një model që ne mund ta ndajmë edhe me bashkitë të tjera, edhe me qytetet e tjera, në saj të një mbështetje që i japim policisë si institucion, atyre që kanë qenë, janë dhe do të jenë profesionistët në policinë e shtetit, duke u mbështetur jo vetëm mbi parimet profesionalizmit, por edhe vullnetit pozitiv, edhe vullnetarizmit për të shërbyer, jo kur janë në punë vetëm, por gjatë gjithë jetës tyne. Kjo është një marrëveshje e parë e IPA-s në Shqipëri dhe Shkodra qoftë shembulli më i mirë për të gjitha bashkitë, për të gjitha institucionet të cilat aspirojnë për të pasur një Shqipëri sa më të mirë, për të pasur një vend sa më komod, ashtu edhe për bashkëpunuar njëri me tjetrin, për gjitha fushat e përbashkëta, dhe sidomos në fushën e turizmit, e cila është prioritet në gjithë IPA-n botërore. Ju falenderoj edhe një herë.